Mirë mjesë, si jemi për sëri së bashku në emisionin ton koha për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që më në studion ton qdo më njësë. Gazeta Shqiptare që letë me titullin Patrullë e Policisë në shtëpine Berishës. Letra, shefi komisariatit nëmër një, nuk e gjetëm, dera nuk u hapë. Kërkesa për shëkërimin me forcë në komisionë flet ish kreministri, isha në zyrë, jo në shtëpi, hetimi i qezë, katër orë debat me balën. Vendimi, mire të burgosur nuk do të votoj në zgjedhjet e 2017 nuk kanë të drejt nga dekriminalizimi, përplasje me të drejtën kushtetuse, kreu i gjëndjet civile doracej, zbatojmë ligjin, darina të nushi më elmë te përrolësi për këtë qështje në përmjet një interviste. Historiani, replika ime me operativin e sigurimit, Mesajet, ishtë drejtori arkivit në Ministrinë e Bronshme, të, njohi të, të njohin mirë të përndjekurit që jetua në Lushnje. Kristaq Plehi, kuru bërë dhe ti historian, Kastriot Dervishi, persekutori dhe voqëm. Punësimi në arsim, lista me 327 fituesit e fazës o parë në qarkun e tiranës. Konkurimi, aplikimi dheri më 16 djetarë. Nga Arben Karapici, botojt opinioni ditës me titull Mbrojtja Atlantike në djetë. Nga Blendi Fevziu, Macedonia, për mirë apo për keqë. Emrat e rinjë në kryesin e Lëvizje Socialiste për Integrim, Barish Shachiri, Zgjidhet Sekretar, Lista e plotë. Partnerët e huaj, shtetet e bashkojtë Amerikës dhe bashkimi Europian, pranoni Venecian, të zbatojt reforma në drejtsi. Vendimi, marveshja Parti Socialiste e Lëvizje Socialiste për Integrim. Akciza e gazit bëhet e të lek për liter. Krimi i trefisht, nëne e Marcella Toshit, fa i saj nuk i vrau në umi dy fëmijët, janë tituj të faqës o partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqën e parë si lë tituj pakti Parti Socialiste e Lëvizje Socialiste për Integrim. Ndryshon bugjeti, taks shtes për karburantet, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim bjen dhe akord për vendosjen e taksës sëre për gazin që përdorin makinat. Nga një janari, 8 lek për liter, fondet shtes për të pavarurit. Policia në shtupinë e Sali Berishës të të shakjeroj me forcë, zbardhe të prëshes verbali. Debati në Komisionin e Timor, Bala, Dëshmitar, bëj betimin. Berisha nuk përdoset betimi para një shpifësi. Zyrtare, Komisioni Venecet Certifikon Ligjin e Vetingut Partia Demokratike u konfirmua qëndrimi yn Levizia Socialiste Për Integrim zjetë kryesin e re Nuk ka vendim për koalicionin Emrat Dokumenti, njollët e murme Artistët që dolen kundur kolegve është një dosje që vjen nga Dashnor kaloci në fajtit e gazetës Panorama Ish, Krye Ministri, pse nuk e futa azemi në qeveri Izeta Gjia, frikatsak që e ambathi Një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Post-demokracia italiane dhe parademokracia shqiptare. Nga Auron Pasha, media, analistët dhe një anket. Në brëndësit të gazetës Panorama, sot është suplementi Panorama Shëndet. Flet mjeku endo Dashamir Gjergji, gjëndra tiroide, ushqimet që e dhe ato që e dëmtojnë. Enkelejda Ferolari, hipertensioni, si mund të mbajmë nën kontrolë. Djathi dhe gjalpi luftojnë diabetin. Janë tituj të faqës e o partë të suplementit panorama shëndet që del në brëndësit të gazetës panorama. Gazeta Shekulli, Parlamenti, Aksiza e Gazit, sa rritet shmimi, pranohet propozimi për të vendosur taksën 8%, si ndikon në gjepat e qytetarve, shtesa në vlerë për karburantin në makina dhe për përdorusit shtëpijak. Vetingu, Komisioni Venecias fuzë sërish në shërë partin demokratike dhe partin socialiste, pikat e ndryshuara. Negociatat, fati i call center në Shqipri, ja kompanit që rezikojnë. Bisedimet me palën italiane, nëndë dhjetë ditë kohë për të vendosur zbatimin e ligjit të senatit. Një opinion nga Gavrosh Levonja më titullin Shqipria, vendi një njeriu. Ismail Kadare, general dhe oficer shqiptar braktisën postet për azil politikë. Lafdosh Ferruni, skenari o gurzi për djegje në plerave në Shqipri. Eksperti mjedisit flet mbi vendimin e qeverisë për ndërtimin e landfilit të tiranës dhe për importin e mbetjeve. Do digjen dy mbetjeve të produara në vend. 14 vjeqarja, më përdhunuan shokët e të dashurit, del fsheu rëzi Zgjedhjet në Macedoni, Shqiptarët lënë në angthë Gruevskin, vendimtar për partin qeverisëse. Këto janë tituj të faqës së parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO në faqen e partitit Ligi Vetingut, të gjithë të kënaqër me Venecian, të gjithë presion mbi kushtetusen. Komisioni Venecias ka publikuar dhe opinionin për Ligi e Vetingut, nërsa të gjitha palit për shëndetë vendimarjen, por kanë bërë ledzimet të ndryshme. Rama, të në dërzojnë sa më parë vendimin e tyre, gjukate kushtetusit të hapëru një ore më parë zbatimit të ti. Partia Demokratike, në dha neve të drejtë, Amasat e shtetë e bashkët e Amerikës u shpre se kanë besim se kushtetuse do të riparoj besimin e publikut të sistemi gjyqësor, që është dëmtuar nga gjykatës dhe prokuror të korruptuar, nërsa bashkimi Europian kërkon që organet gjyqësore të njësim pavonesa zbatimin e reformës në drejtsi. Intervista Berisha, biseda me Ramiz Alin, djetori 90-ës ishte lëvizje e bive kundër etërve zgjedhjet, shqiptarët humbin 7 deputet në Macedoni, por kanë qeverin në dorë. Bugjeti, marveshje Parti Socialiste, Lëvizje Socialiste për Integrim, aksize e gazit bëhet 8 lek për liter. Ekonomi, call center, ambasadori italian, kompanit nuk do largohen. Ngërë që cikri karikaturave nga bujarë KPG-u, ko ndryshimesh, Partia demokratike është e hapur për të gjithë. Editorialin sotëm është shkruar nga Arjan Quri, mban titullin Let filloj me mësuesi depolitizimi i zgjedhjeve. Një komend nga Blendi Lami, presion Amerikan në lindjen e mesme, nga Gerti Skjapi, i duen ideologjit në politikën shqiptare. Protestantizmi, pes shekuj më pas dhe unë gjilorët shqiptarë. Në prënsit gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Ekonomi. Investimet në rrugë, frimarje munguar e ekonomis, janë tituj të faqës së partë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, zhduken 256 hektar pyje të Elbasanit. Tenderi qazim sejdinit zhduk mira hektar pyje për druzjari. Masakrimi mjedisor bje në kundërshtim me Ligi nr. 5, datë 4 shkur 2016 për shpallin e moratoriumit në pyje. Ja, faksimilet. Aratiset nga Shqipria kreu i dhomës të trektis. i njërë vlonjat, Patriot Islamaj, ike në Kanada, pasi është raur dhe kërcenuar me jetë. Ja, denoncimi për krybëshke akon dritan leli. Nga koqo broka bëtojt opinioni me titull Mirqenja dhe Borgji Publik. Nga agim jazej, të largohemi, apo të largojmë të keqen. Opinioni Venecias, partit politike dhe diplomatët, Venecia foli, të njësë vetingu sa për të jepet vendimi kushtetusës. Kreu i hipotekës durës, Ani Dyrmishi, prioritet e videntimi problemeve, shërbimi korekt dhe goditja e korupcionit. Kriteret e tenderit, spitalit i ranës kërkon të punësoj një shofere dhe kriteri bazë të mos jetë pianetse. Profesor doktor Dori Kule, ikona Universitetit të Tiranës, berata si i lindur për lider që di vetëm të njitët në lartësi karjere dhe suksesi. Në datën 16 djetor, ceremonia dhe qytetarit të nderit. Aktualitet, Aleksandr Dragoti, filozofia artit abstrakcionist. Edlira Gjujmeri, sfidat e shëkjatës polifonia. Bardyl Berberi, korqa, pogradesi dhe nobelisti grek. Historia ishullit të Sazanit, Shokjata Sazani mblide si dikur në repartin u shtarak. Kush ishim 5 partizanët dhe komandanti që lundruan për shkujrimin e ishullit me 22 të torë 1924. Mozaik dhe aktualitet, i monitorim në teren i standartëve të sektorit të produkteve të peshku dhe moluskeve. Eduar Zhupa, Liga Profesioniste dhe konceptin ndryshe i funksionimit të futbolit shqiptarë. Mjekësi, masashe dhe kura populore për henjen diskale dhe si të mbanin nën kontrol hipertensionin janë tituj të faqe së parë të gazetës Telegraf Gazeta Dita qëlletë me titullin Fasada Fara e së keqës dhe disa pre aspekteve të rëndit se të rënimi ton moral Klasa politike dhe njeriu shqiptari braktisën në mjerimin e ti si qënje shëqërore Shfar duhet bërë me urgjens për balë degradimit shëqëror? Janë qështje të trajtojë në një analiz nga Viktor Malaj. Replika, profesor Milo beson të ke pabesushmja. 35 vjetori vdekjes se një kryeministri, ku fomës o me me të sheut nuk ju bë autopsia. Universiteti, për sa do të paguajnë, për studentët e viteve të para. Nga Isuf Kallo, obituar poetit Novruz Shehu një analiz nga Bedri Islami, më bënd titullin e djela hum e shqiptarve në Macedoni e gatit në vetë. Në arben duka, po tani që Venecia vendimin e dha. Nga lefdo shametej, pse ambasadorët silin si guvernator, janë tituj të faqës së partë të gazetës Dita. Gazeta Kohajon, Edi Rama, Dorzohu Gjukat Kushtetuse, Kryeministri, jep një vendimin e fsheur në sirtar, ose do të përgjigjeni para popullit. Projekti Parti Socialiste, pas vendimit, të pare që do të kontrollohen dhe largohen do t'jen antarët e kushtetuses. Lëvizja Socialiste për Integrim e para forës politike që praktikon vëtimin elektronik. Zgjedhjet në Macedoni, Shqiptarët marin më pak deputet, por përcaktojnë qeverin. Forum nga Blendi Fevziu bëtojt artikulli Macedonia për mira po për keq. Nga Astrid Patozi, a mund të nga shërbej shkupi si model? një komend nga Edmond Stojku, të udheqës me shembul. Projektet, Ministri Dervishaj, synojmë rigenerimin e transportit e kurudhorë. Komision një të Bala, Berishën e morëm me forcë, tani e kanë radhën ish ministrat. Deklarata, Sali Berisha, me 21 janar e dirama për të vazhdojnëte, do të vritej. Ligjiri, ambasadori italian, call centerat nuk do të mbyllën biznesi, klosi, të mështesim ide dhe projekte të si përmarzve të rinj. Qmimet i ja arti Ronaldo nuk e mendoja që do fitoj e katër her topin e artë, janë tituj të faqës e partë të gazetës Koha Jon. Gazeta sot në faqën e partitit, policia mësy në shtëpinë e Berishës, tentativ për të marrë me forës në kuvend për aferën e qezë, ishë kreminisit detyrojë të shkojë në komisionë. Berisha shmang pyëtit për privatizimin e qez, debate dhe akuzat të forta në kuven, dëshmija blersojt e pavlerë. Nërkomtarët presion kushtetuses për vetingun, shtetë e bashkuet Amerikës dhe bashkimi Europian ultimatum për një vendim sa më të shpejt dhe pro Venecias. Zbardhet struktura e zbulimit të spionve të sigurimit, 50.000 dosje pritet të tërhiqen nga Ministrija e Brëndshme. Monitorimi bijozit me koncension brënda janarit. Ministrija Finansave qelë garëm për të adhëm privatit për 30 vjetë. Meta refuzon kushtin e ramës. Drejtuesi Televizion Socialiste për integrim të pasigur për përvijimin e bashkëponimit me partin socialiste, e nde as vendim për koalicionin e 2017-ës. Manjani, blokimi reformës ka futur në kaos drejtësin. Institucionet e reja të ngrijen papritur vetingun, të mos nëzitojemi për koalicionet. Berisha, in Arama më apropozoj topi, por më ma mashtroj. Ja biseda me Ramizalin për rëzimin e sistemit. Rama nuk dëtisht e sot, nëse nuk tërhiqe nga 21 nari. Visholika dekonspiron Tahirin dhe Qakon. Paisja e përgjimi të fut në mënyrë të fshet nga policia. Ja si u maskua për të survejuar zyrtarët e lartë. Banka e Shqipërisë në zirë blofar Ben Ametejn. Investimet e huaja direkte më të ulta që nga viti 2013. Një komend nga Besi Bekteshi më në titullin Shtetet e Bashkuat Amerikës në Tronditja, Vëlezi Slav në Sulm Balkanik. Nga Melinda Bushja, ekonomia në qender, janë titujt e faqës së parë të gazetës sot. Gazeta tema në faqen e parë së jelë titujt zyrtarizohet me ndimi i Venecias. Shtetet e Bashkuat Amerikës dhe Bashkimi Europian thirje për shblokimin e reformës. Shfar do të bëjt tani gjukata kushtetuese? Policia i vete në shtupi sa liberishës, replika dhe shërë me taulant balën në komisionin në hetimor. Prej tre vitesh ka dalë në pension, por është drejtoresh. Amerikani që din të Shqipë, një histori që të bënd të ndihë mirë. Fletë nëne e Marcelës, të gjithë kemi gabuar, por jo si vajza ime, të futët në burg, a jo i vrau fëmijët. I jetë e liri lubonjës në palatin e diplomatve, aty ku banorët përgjoheshin nga kaldaja, Kamero Baze botojt editoriali me titull të dhjerë për vendimtar. Nga Astrid Patozi, prononcimi a mund në në shërbej shkupi si model. Nga Andi Bushati, opinioni një revolucion ka ndodhë në Macedoni. Nga Ben Andoni, e me gjitha të fitoj sërish Gruevski dhe Ahmeti. Antena Brënda Familjes, doktori shpjegon se dëshmia nuk quet pasi nuk u betua. Këto janë tituj të faqës së partë të gazetës Tema. Gazeta 55, Venecia heq vetingu nga duart e Ramës. Përgjigja shumë pritur e Komisionitë Veneciës nuk ka qenë ajo që shpreson të edi Rama. Intervista, Basha, sot kemi lazaratizimin në Shqipërisë si produkt produkti aliancës së krimit me pushtetin. Berisha, Rama do futët 35 vite në Burg për Qezin. Ish kryeministri në Komisionin e Hetimorë. Skandali blokojë negociatat me Shqiprin, vendi yn jash diskutimit të sotëm në mbledhje e ministrave të bashkimit e Europian. Një analiz nga Peter Tassem bën titullin Shqipria në zgjedhën e oligarkve në njitje. Nga Gani Mehmetaj, pse u braktisën Shqiptarët e Macedonisë. Një dosje nga Kastriot Dervishi në qënë në vitin 1929, Shqipria në foto historike, Stalin i par i tiranës. Në përësit të gazetës 55 është suplementi Japonia një mikmi a afrë se Kina, një suplement që s'jën dhe tre tituj të, të tjerë në faqen e partë të kësaj gazete. Gazeta Balkan në faqen e partë tituj pensioni reduktuar i pleqëris, rritet sërish masa e përfitimit, si bëhet rilogaritja dhe sa duhet jetë periuda e sigurimit njoftimi agjensisë të trajtimit të pronave, shpërndarja e fondit financiar dhe fizik për kompensimin e pronave, si duhet të veprojnë subjekte që kanë aplikuar. Status i naftëtarit, ja procedurat për të përfituar. Ligi për call centerat, ambasadori kutilë që të sonë minjëra të rinjë. Ligi italian nuk rezikon kompanit që operojnë në Shqipëri. Certifikohet vetingu, Venecia rëzon 4 pyetjet, shtetet e bashkët Amerikës dhe bashkimi Europian thirje gjukatës kushtetuse. Reforma zgjëdhore, Partia Socialiste ka gati draftin për partit, meta, konform rekomandimeve. Ka madvonesat mbi borgjin, si do t'jo logaritën interesat për bizneset. Klik, Expo Group dhe grupi Multinacional Joycare, se li përfajsimi në Ancona. Programet e reja të strehimit, gati strejate përkoshme dhe ato të specializuara. Një opinion nga Artan Fugam, bën titullin A mund të bësh Ministrë dy herë? nga Kim Mehmeti, humbja e madhe e shqiptarëve të Maqedonisë. Nga Arbel Lalla, votuesit shqiptar në Maqedoni u tradhtuan nga klasa politike. Nga Marin Mema, faleminderit të dashur tradhtar. Klubi i Ballkanit, nga Fatos Mollisi, botohet artikulli kë pyeti që ra e vdiq. Zbulohet dokumenti kur Azemajdari premtoi në mik, votën për president. Janë titujt e e partë të faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, opinioni për vetingun. Venecia, nëse ligjirë si pas kushtetutës ose jo, e vendosë vetëm gjukata. Rama, kushtetusja mos bëhet mburojës burojë së shkuarës. Partia Demokratike, Venecia në paragrafin 64 teksoj se organet qeveritare duhet të veprojnë në kontrolin e komisionit të pavarur të vetingut. Ambasada e shtetet bashkojtë Amerikës, gjukata kushtetusë do të riparoj besimin e publikut të sistemi gjyqësarë. Me dyër të mbyllura, kreu i shërbimit informativ shtetëror. Partnerët informuan se pajisja administrojë nga policia, imësi keqër, Tahiri dhe Qako, refero referojën i jetimeve, Noka, i trëmën i drejtsis. Mledhja e Komiteti Drejtues Komtar të Levizijës Socialiste për Integrim, kryesia e re e Lësijës, Zbardhen Emrat, Ilir Meta, Rritje e Kolegialiteti një opinion nga ndryqim e metin më titullin Pisa 2016, rëzoj me themel reformat e të ashtë arsimi generatës tjetër. Intervista Berisha, 21 janari, marveshje, skenari paguar nga Sorosi, topi rënoj drejtësin. Ligi Italian, delokalizimi call center, ambasador Italian, shtërëngim masash, jo mbyllje. Komisioni Ekonomis miratohet taksa e re, akciza për gazin e automjeteve nga 13 në 8 lek për liter. Në autostrat, biznesi braktiset nga qeveria, 10 milion euro dëme nga përmytjet nuk i përfil kush. Në Sarand, vrasje babaj të Albi Gjezairit, shëkjerojnë gjasht persona, pista e hetimeve hakmarja. Komisioni për qezë, ja katër orët të debatit në kuvend, për plasja me zberishës dhe balës. Pa dorashka, kioskat në Tiran, bashkia hejtë qibanët e vjetër dhe vendosë qibanin modern. Fleta Altin Goxhej, bashkia Tiranës po favorizon kioskat për të dëmtuar biznesin e vogël, janë titujt e faqe së partë të gazetës standard. Gazeta Fryma në faqen e partitujt e vetingu, zbatimi sa më shpeti ligjit, palca e reformës. Skadimi a fatit kushtetu si e si komisioni zgjedor, mungesës së vullnetit politikë kreu i, frimë, i frimës sëre demokratike, Bamir Topi, inferioriteti shqiptarve në dibër të madhe rjedhoj e përqarjes politike, humbje e përfajsimit politik në dibër, sinjal alarmi. Në rubrikën Fokus, nga Gjon Kroj, botohet artikulli Borgji Publik dhe Ekonomia Shqiptare. Nga Arben Karapici, takimi vjetor i NATO-s. Raporti, Komisioni Venecijës shuplak avokatve të korupcionit në drejtsi. Ekonomi, bugjeti 2017-ës, fundi interesave të ulta, lajmi keqë për kredi marsit. Sport, mërgim mavrej në formacionin e javës në Gjermani. Sociale, fati call centerave në Shqipri, janë titujt e faqës së parë të gazetës Fryma re. Gazeta Rilinja Demokratike qenit me titullin Ko ndryshimesh. Zgjedhja dhe blerja e votave në sfit mbi sfidat krimi organizuar dhe investoj për të ruetur këtë statu kuo, për të mbajtur nga astre në vetë. Basha shpal transformimin e thell të partiz demokratike dhe të politikës. Për veneciane kapjes, Komisioni rëzoj vetingun politik me drejtorët e ramës, i jepet për shteti plot institucionit kushtetues mbi ekzekutivin. Thasët e ramës të këqez me 620 milion eurot. Cili ishte roli gjiknuri dhe si tentuan që të manipulojnë avokatin për të ndryshuar raportin? Vendim për e plerave në Tiran, Tahiri, përgjime ambasadave me matës lagështie, Rama, amnisti për të liruar vrasës prenga. Nga Arben Shahini bëtojt artikulli kujdes e dvinë. Nga Time ribëtojt artikulli përse u atësaruan lideret kines me Trumpin. Këto e antitujt e faqesë partë të rilinjes demokratike. Gazeta Integrimi mlidhet Komiteti Drejtues Komtar, zgjidhet kryesia i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ilir Meta të përmirsoj motel Lëvizjen Socialiste për Integrim për një politik dhe qeverisje më të mirë për vendin. Votim elektronik për struktura drejtuese. Uzgjodh kretari Komiteti Drejtues Komtar Shezei Rokaj, Erisa Gjizhës, sekretare për mardhënjë me publikun, Edmond Dë sekretar për qështjet programore, Eriona Bigja, sekretare organizative dhe Baris Shakiri, sekretar për sigurinë komtare. Lista e kryesisë sëre e televizijës socialiste për integrim botohet e plot në faqen e partë të gazetës integrimi. Konferenca 10 vjetë të rekti e lirë, svidat dhe perspektiva, gjosha, rruga drejt bashkimit e Europian, i rëndësishëm krimi një tregu të përbashkët në Balkanin përëndimor. Bashbisedime një grupë nëzësish nga shkollat në nënvjeqare. Ministri Panariti flet me fëmijit për rëndësin dhe vlerat shëndetsore të të ushqyërit bio. Ministri Sokol Dervishej, takime ambasadoren Tamasova, kompania qeke Ast Praha, interes për rivitalizimin e e kurudhës durës Hani Hotit, janë tituj të faqës së partë të gazetës integrimi. Gazeta Panorama Sport, Gjafaj, Tirana Gaboj Medajen, Fiton Skanderbeo. Ishtë sëllmu dy skuadrave, Barde Blut nuk kanë stolë, klubi unë zitua me trejnjerin. Presionit të pruar mbi Agostinelin, flamurtari ekip që dirashë. Shorti Championsit, Bayerni peshkon Arsenalin, Hysaj sfidon Realin, Bavarezët talen me Ozilin, e njëjta histori, Nedved, kujdes porton, kualifikimi vështirë, Orakulli Enrique e kishtë parashikuar duelin me Paris e Gjermenin. Topi artë, Ronaldo bën poker. Rëfimi special, bomber në Gjirokastë, Reginaldo, për Shqiprin më bindi Abel Xavier. Kategoria parë, gafë e arbitrit në Pogradec, fiton Apollonia. Nga ja Gerti Qarqani, bëtojt opinioni Liga e Futbolit dhe Kodi i Besimin. Tifozës sunë peskarës me musha, ja e vërteta. Ultrasit sunëmoj makinat e lojtarve dhe oprishim festën e kryshlindjeve. Intervista kushta, tifo për flamurtarin, partizani për titull, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuak shu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton të mëngjes. Dhe të rani si gjithmoni nëftoj në numrin ton të telefonit 0522-302-53 për të silë këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndështrimin qytetar. Për më parë doftoj a regjin të transmitoj një blok informacione shtë të tjera dhe rikëtemi pastaj sërishë së bashku në studion.